Oh, mamma mia, mamma mia, mia, oh, mamma mia, e të tjere, të tjere, mas. Më kërkonte policia. O Galileo, Galileo, o Galileo Figaro. E të Dhe kënga vazhdon, ti do të vish e dashur të dielën e fundit, po aty do të gjesh vetëm qivurin tim. Po, no, të do vdes ju. Po, në raft të libra, po. E, po t'ju jap një këshill, mos e këndoni këtë këngë të festat e 8 marsit, seriozisht, se nuk Pse, do po, të për mamanësh. Do i shargoni gratëm. Po jo, de jo. bre, jo. Në çfarë thua, kjo Të pira do jena do kur të këndojmë neve, ato do të bëjmë. Po ne e bëmë Aty kastime Galileo Figaro. Me që ishin festat e thamë të këndojmë një këngë E, kështu. vajt gëzuar, jerë gëzuar. Gëzuar qofshë. Duare, qoftë viti mbarë. Në mot më shumë. Plus ua bëf zot. E, po mos e nuk e keni marrë vesh, Ola është bërë mama, kështu që i shkon fiks tani. Po, prandaj nuk Ti e. rroj, djalë apo vajza? Djalë, djalë. Ti rroj, djali u bëf plak me mjekri. Gjore, dire, dire i pistoletë, shkrepe një herë, apo Ja, s'keni të prekim armë. Kemi, nuk Se kemi. Ka mojtini atje ore. Vetëm me efekte. Kjo këngë është për djalin e Olës. Unë kur isha i vogël, i vogël sa një gogël, për çdo gjë që doja, daba daba unë thoja, daba isha unë, daba ishe edhe ti. Oh, sa shumë daba daba, se si plot me ara. Hey, oh, daba daba, daba daba, kënga magjike ande. Daba daba, daba daba. Unë jo sa padollapa. Dhe kënga vazhdon, ti do të vish e dashur të dielën e fundit, po aty do të gjesh vetëm qivurin tim. Në një një raft të libra dhe kërko. Ha, më, si të duk kjo kënga? Shumë mbyllen të gjitha këngët. Zoti i madh. A mirë, mirë që të duk kjo kënga. Jo, mirë ishte, po në një këngë për të rritur, keni për emisionin Për të tonë. rritur, si për të rritur o? E do për ulëm tani kjo. Se ishte për fëmijë kjo valla, për ne. Ah, E, ah, për, jo, për, jo. ah, Kemi, po, kemi. Po do kemi. Ka Hasani. Ka.